Pues se meten deuda a Telesicus, de emisiones soto, un doto dale 10 a figurar per par aplicimin universitet shqiptare, është një eveniment për shumë familje, është një tendencë ndyshe nga gjithë bota që neve universitetet publike kanë fuqinë absolute, kanë seriozitetin, kanë ashtu për të gjithë familjet shqiptare, dhe kur them për familjet shqiptare, për ashtu deputetët, politikanët dhe biznesmenët, sepse ata i dërgojnë me lekja shtetit, jo për të mësuar, po për të marrë një vend. E kanë fjalën për atë pjesë të Shqipërisë, e cila fëmijët e tyre, sidomos shtresa mesme dhe mësues të gjithë intelektualët e tjerë, duan të çojnë në universitetet shqiptare. Veç kësaj, do të ndalem edhe në tema tjera që kanë lidhje me çështjet e tjera të jetës shqiptare, të cilat janë pjesë e jetës tonë. Sidomos, do të merrem me një tregë të vogël atje në cepë për vetit, e cila është e zbrazur dhe arsye do t'i shpjegojnë për një të ftuar tim në studio. Në rrëtë në shikus kam në studio pedagogun e ndëruar, një njëri që ka dhe shumë për arsimin shqiptar, që nga dita që kam baruar për ciklin e ullët në Elbasane deri më sot, a i nuk është ndalur si mësuar i fëmijë si mështë deri në universitetet shqiptare. Kam në studio të ndëruar në Zenel Sina, më se merë në studio. Nuk e di se si është për ju pedagogit kjo momenti i aplikimit për në shkollat e larta. Është një moment që ne jemi dhe në angth edhe fyë e veshë, sepse presim studentë e rritë të vinë, ndërkohë që është shumë programe studimi, i mendosë më dhe me vështirësi për vetë arsyen e tyre, dhe ne po presim që kemi aplikimet në universitetet tonë në disa programe. Unë dhe pjesë të fakulteti edukimit, Universitetet Durrësit. Do të di që Tirana dhe Durrësi kanë mbetur, se Korça dhe Gjirokastra dhe Vlora janë të rënditur shumë, bile në vjetë mbyllën shumë degë, Gjirokastra po thoshte ka falimentuar, në Vlorë mbyllën shumë degë, pra të gjithë sytë e shqiptarëve janë tek Durrësi dhe Tirana. Besoj se Universiteti i Durrësit është nga më të mirë. Flasë kryesisht për edukimin. Kjo nuk ka vetëm elementin sasior të numërit studentëve, apo programet e studimit të cilat funksionojnë, por besoj se fryma që është aty, pedagogët në përgjithësi janë breziri të cilët kanë ambicje, mënyrës se si trajtojnë studentët dhe krijimi i marrëdhënieve me programet e studimit dhe procesin mësimor, do të themi që është i admirueshëm. Natyrisht ka dhe probleme, ka vështirësira, ka sfida. Absolutisht, sepse thjeshtët. Se kjo është shoqëriën, kjo është mundësia. Po, se nuk mund të dalë çdo nga kjo realitet shqiptar. Por, nga përvoja ime, duke qenë edhe pjesë në disa universitete të tjera, mendoj se ne jemi mirë. Jemi mirë në kuptimin relativ të fjalës, sepse ka ende. Për shembull, në tek neve është miratuar jo më larë nga 2 ditë më parë, ne morëm lajmin e mirë, se është hapur një program i studimi, të cilin kemi kohë që kemi kërkuar, dhe në gjithë departamenti ishte i angazhuar që ne të presim studentët, flasë për nivelin master, se nivelin bachelor... Jo, e pas dhe në statusin tënë, dhe kështë e edhe, se është u po. Dhe ne, mirë, kam pedagogët që po bëjmë profesor, po zhvillohen nga ana profesionale, po përmirësohen programet e studimit, ne jemi në koherencë me zhvillimet e tjera në rang vendi për njësimin e programeve të studimit, për përmirësimin e syllabuseve, për përmirësimin e leksioneve dhe një zhvillim organik i brendshëm brenda departamentit. Kjo është e rëndësishme. Jo, është e rëndësishme. Dhe po ta shikosh nga njeriu që ishte iniciator dhe që këmbgulli për Universitetin e Durrësit ishte Gent Spollua. Dhe ai hapi këmbgulli sepse kishte shumë dilema që është afër Tiranës, nuk do ketë sukses, po doli që jo vetëm që është i suksesëm, po unë e kam dhe shembull që një nga degët kur i doli idealitimi ishte për arkeologjisë i tha në Durrës. Pra kjo është që ai e fitoi atë autoritet. Nëse hape këtë bisedë dhe zyrën në gojë Pollon, unë po them, speciale them
do të dhe pak në mënyrë këshu njësore, shoqërore, por është ministri fundit i arsimit serios që kemë patur në. Edhe unë jam dakord. Dhe në basë asaja, në dryshë ka patur ministra, po këta ministra nuk janë ndjerë ose kanë kryuar dhe probleme në funksionimin e arsimit në Shqipëri. Për hirë të reformave, për hirë të presioneve, për të shpejtuar procesin e integrimit e Europian, kemë patur një shkëputje nga realitetin në universitetet. Masifizimi është i rëndësishëm, po pashkë elu të cilësit. Ja, ba dhe, po të shikosë reformën e Reganit, a i e kishte që të vejnë në universitet, a i që e meriton, ose dhe a i që ka dhe një mundësi financiare, se neve... Arsime nuk mund të lijhë në dorë të ministrat dhe politikë. Qa? Arsimi është një nga drejtimet kryesore të një vendi. Kjo se arsimi nuk ka cilësi një vend, më më këtë dhe thirrja në Amerikë një kombë në rrezik. Pra arsye se shkolla amerikane nuk po i përgjigjesh më kërkesave që kishte ky kombë. Dhe në qoftë se do të gjejmë një armik të rrezikshëm për kombin amerikan, është shkolla. Do ndryshojmë shkollën. E të vëjmë ndryshimi më të reformimit të shkollës. Më e mjeruar them se e sot, sepse ne kemi një financiere ose një kështu një punonjëse tatimesh, e cila vajti ministre shëndetësit dhe sot është ministre e arsimit. Po, këtu, unë them që ministri fundit i arsimit, pavarësisht se ai ishte i diktaturës, që ishte mësuesi i Thoma Deliana, pas andaj s'ka pasur më derisa erdhi demokracia dhe që ku bëjt diqka a i më qërem të faj, që ku bëjt diqka edhe gjenë pollo dhe tani kam betur. Gjithsesi, unë këtë më kam përqelur edhe pedagogë të institut bujësor të cilët thonë që kanë nga dy nëzënës, nga tre nëzënës. Si do bëjmë profesor me këto mbyllje në shumë degve në Gjirokastrë, mbyllje në shumë degve në Vlorë, mungesë në aplikimeve. Kjo kërkon një analizë të thellë dhe të pamshme. Që do mos Korça ka probleme shumë? Pa justifikim. Naturisht, livizja demografike është një faktor, por nuk është justifikim, sepse zonë Simeja ku a qenë një ani nuk ishte në një ashtu, po vinim gjithë të shkollë e shkollë një atje, nuk ishte të la vjenë me Austrinë, apo me universitetet tjera, shkollat tjera në botë. Pra, livizja popullësisë është një element. E dyta është programet e studimi që afrohë. Ne jemi në një shekull të ndryshimeve të thella. Mendohet, parashikohet që rreth 80 e ca profesionet e reja do t'jenë të njohura në këtë vit. Dhe në të kohë, universitetet ndjekin traditën ose atë trendin hapë programe studimi pa e studiuar me tregun e punës dhe me realitetin që është. Dhe faktori tretë që të ndoj që është esencial, është abuzimi. Si ta kuptoj? Vetë universitetet, vetë pedagogët, me egocentrizmin e tyre, me manin e tyre, pa justifikim, mund të kene dhe detet e tyre, po përbalë studentëve të regohen jo korrekt, përfitues, që nga shqitja e librave, që tek mitmarja, dhe këto janë shembuj të cilat kanë dalë që përshërë në media. Jo, kanë dalë në media, për studentët pranojnë, që bëjnë lista, mbledhin nga 100 euro, nga shtu dhe... Patere, kjo është një shqipë është një nga shqipë. Kjo është fundi. Etika profesionale, një mësimëdhënësi, një mësuesi, ajme të e për një pedagogu, lidhët pikërisht me etikën dhe figurën që ka pedagogu në opinionin publik. Qëse pedagogu ka rënë figurë e ti dhe është përkëmbur nga studentët, nga opinionin publik, kjo është shumë shqipësuse dhe dekeprurëse të nëndimitin. Kështu që, kjo se flasin për universitetet të cilat kam probleme, unë e them me bindje që kryesorja është abuzimi me studentët. Ne shumë shpesh që e kina vinë studentë në Durrës nga universitetet tjera edhe ndjenë të befasuar në mënyrës e si komunikohet edhe si bëhet. Për arsye se pse në përgjithësisht, unë flasin dhe gjitha fakultetet e Durrës, dhe? Po, qatë, këtë. Ka dhe aty rast. Ka rastet të cilat janë tronditse. Por në përgjithësi flasë për departamentin e pedagogjisë, nuk ka raset së në tyre. Pedagogët janë shumë afër studentëve, i mbështetin, i përkrahin. Por, zdo të vim të kajo, i nderuar që
të lutemi studentëve në vinë në, në departament. Kështë e të nëshme. Kështë e nëshme. Unë, ku është të nditur universiteti i kësa i Elbasanit, sepse më thështë e Habjola Halimi që unë jam habitur që edhe Universiteti i Elbasanit që ishte një tike e ke studuar vetë atje dhe nuk e di nëse e krahason. Jo, unë kam studuar për Gjirokastër. Gjirokastër. Por jam pedagog, jam pedagogu jashtë në Elbasan dhe them ndoshta tek edukimin s'mund të ketë shumë gjëra të kësaj natyre tek. Por aman, dëgjo tani, unë do të bëj me që më the të arsimit e kjo. Këtë foto e kam marrë nga po, nga Merobazja dhe ti e një foto të njohur, e kam marrë nga statusi gazetarit Merobazë. Ky është Sami Çafka. Lan pas Zotit Kazazi, dan që ishte mësues i Malçovës, ky ishte mësues në Peshtan. Tani imagjinoje sa nxënës ka pasur Peshtani. Peshtani ishte një fshat i vogël në atë i fshati kësaj Kumës dhe i po. Ke një koment? Për sa është dashja? Është një stereotip kulturor i këtyre zonave tona tek arsimdashja. Për arsye sepse ose vetë vendi është i tillë, ose traditat historike që duhen të eksplorohen, të shikohen, ka qenë shumë e rëndësishme. Bile, nga 50 të nxënës, 33 kanë mbaruar shkollën e lartë në atë kohë, se kjo është foto e 1929. Jo, gjitha e zonë, po them, që nga Peshtani që është fundi i Zagorijës poshtë, dhe nderi në Shqeper që është skaj tjetër, është shumë interesante si tredhë. Vetëm fshati ynë, zona jonë, kam pa 1300 e ca mësues, dhe unë kam thënë një shkrim shumë vite më parë, dhe të cilën nuk ka familje pa mësues tek ne, edhe nuk ka le themi fis që nuk kanë dhirë një shkrimtar të shkruaj. Po ta shikosh e këtë... Edukimi i tillë për arsimin ka qenë një jërë zakonsh. Bile një thënje të një deleguarin në vite 26, kër erdi në fshatin tonë, dhe në kohë qëfar do një nga partijë. Dhe e kërë, le themi, në të rekshidit në fshatin, dhe thotë, dy gjera duham. Shkollë të mesme dhe rrugë. A i tha, si është e mundur në këtë periudhë, që nërkoj një dy elemente që janë kajtë të rëndësishme. Edhe ne e më dishmimtar vetë që prindri tanë sakrifikonin, po pa shkollë nuk i lini familjet të tjera. Dhe është arsim dashje. Ka ndikuar këtë gjë. Ta thash këtë, po. Dersa për mësuesin, për sa ne... E kam për retrospektivë. Do vem të sami, se do ta prapë se kam edhe elemente tjerë. Si shpjegohet që në vitin 2024, i nderuar pedagog, të gjithë universitetet në masën 70% kishin nga një kandidat për postin e rektorit të universitetit të Tiranës? Unë po të them një... Unë jam të shtuar. U bëm prezentimet, ne kishim 4 kandidatë për rektor, një për dekan dhe një në shefët departamenti, për jizë, departamenti që e tani, drejturës departamenti. Edhe, bëra një pyetje, më thash, dëgjon, si është e mundur që në universitetin tonë kemi 4 kandidat për rektor dhe nga një për dekan. Çdo me thëmë kjo, këta ne kërkojmë të bëjmë o rektor o hiq? Për e bukur. Eshtë një kjo, eshtë një... Në Tiranë ishte mërë kishë, eshtë një vetëm i kandidat edhe për rektor. Eshtë një element. Po si shpjegohet? Eshtë një element që duhet ta... Mos valë i nderuar do bërë që në Amerikë, se në Amerikë është nuk këzgjidhet as rektori as dekani. Ai që është më i vjetri, e gëzon postin një vit, basa dhe pason ai tjetëri që si mas moshës, dhe donë kur, jesë respektojnë vjetërsin ata, respektojnë moshën, pjekurin, përvojën, përshtatjen e ati me studentët, e dhe bukur të jatë mosmit marjen, i kanë të gjitha brënda. Unë kam qenë drejtues departamenti, dhe jo si të tjere të janë zjedhë, po e kam drejtuar vetë departamentin në qendër edukimi, kisha një vizionin tim, gjeta mbështetjen dhe të rektorit dhe dekanës atë ko, i falenderoj, dhe e them me bindje që nuk është ndonjë luks që ti jesh drejtues. Për rektor që ka, sepse ke firma, ke lek, nuk e di se prapë ligji i ri e kufizon. A qartë. Besoj se është dëshira për karrierë. Kare.
Dhe e dyta është, do të ka dhe energji për ta dhënë këtë gjë, për ta provuar këtë gjë. Po më nuk shqetëson kjo gjë. Mua më shqetëson fakti që çfarë sjellin këta rektorë të rinj që vinë. Ky drejtues departamenti, ky dekan, ka marrë në dorë këtë fakultet. Atyrisht aty është punuar. Ardhja e këtij do vazhdoj vazhdimësinë, apo do sjellë një ilësi të re. Një gjë të re, një. Ne jemi në epokën e ndryshimeve të mëdha. Ndryshimet të mëdha janë globale sot. Po absolutisht, po globalizmi është fenomen i që edhe ndryshimi është shumë gatarë dhe është nuk është një ndryshim, po një bedhje dhe keq, ku ne nuk dimë ta menaxhojmë ta orientojmë drejt. Dhe nuk ka ndryshim për ndryshim. Problemi që ndron ky dekan, ky rektor që vjen, dhe unë këtu kam thënë dhe tavolinë në takime, që ndryshimi si jo. Unë i kam thënë, këti ka një da direktor që është sot, që është rektori që është sot, jo ti po të gjithëve, atyre që ku bërin takime dhe këshu individuale. Unë hedhë një hipotezën, Durrësi nuk e meriton universitetin, nuk e do. Përse nuk e di. E para, nuk duhet ndërtohesh korpus universitetit aty ku është. Ku është aty? Në mes të kënetës që. Që më bukur. Ta bëj zoti në njërë që ka bërë dhe njëherë, ajo mbytet bëhet për sëri kënetë. Edhe bëhet. Jo, po hape tabën të kërë ure dalanit, e mbytet. E dyta u bërë rruga. Ne shkojmë sot të plehrat, falemi të ka jo perat, të ka bërë ekopark. Dhe pasa këthemi dhe shkojmë në universitet, dy fishtin në rrugës. Pra, që të vijë një student, dhe unë shpesh herë në mëngjes shikoj studentë që vinë në këmbë. Tjetra është, çfarë qasje kemi nga ky universitet? Dhe zhdo thotë, kesh një universitet, një një qytet, të dusi. Ne kemi rreth 20,000 studentë. Gjysmën e maturantëve së frishtë. Ta studentë, ta studentë. Kësë do ishë një qendër, të stadium i fjela vjetë, që bërë një qendër studentore aty, çfarë ndryshimi do sillë? Edhe ekonomik, edhe, po edhe vlerë kjo. Dhe social, dhe kulturor, dhe... Ne kemi vështirë. Unë në Bologna me shetë ishë mundë zemën, mos të unë kam bërë një gabim njerë, dhe kam më dhoni e përjetova këtë gjithë. Sepse, universitetin nuk është vetë mësim. Ka dhe partner, ka dhe aktivitetet ndryshme. Dhe atje ku jemi ne e shumë vështirë të bësh një promovim, të bësh një aktivitet. Dhe gjithë dhe mundësira që të bënë brenda kohës që studentët janë aty. Edhe kjo ndodhë edhe njëherë që mundohemi që në pushimet janë midis tyre, që mbledhim studentët të bëjmë dhe njëherë. Kjo është. Dhe unë, një moment saktuar, dëgjoj një pedagoge të jashtme, të ekonomikut, që thotë, që është kjo, dhe era që nga Tirana tani dhe më hoqe nga mësimi, dhe. Edhe unë një revoltuar si që është kuva dhejtë edhe të dekani. Që dhe? A i qeshtë. Po që të bëjmë? Zakonisht, aktivitetet në Tiran bëhen në basë mësimit, rrethorës 6 të darkë. Ati e gjenë, vetë më shkonja i qenë gjenonin 6. Dhe shumë vështirë, dhe vishë, si të shkosh ati. Kjo është një element. Kemi pedagogë të cilët punojnë njerë zakonisht, mere me studentët, bëjnë aktivitetet, bëjnë teatro, lëvizin, guzojnë, dhe këto i bëjnë vullnetarisht. Po të ishim në qendër të Durrësit. Shkollat e mesme do ishin më afër shkollave, do bashkëpunonin më shumë, do kishim më shumë aktivitete. Pra, ideja, çfarë marrëdhënie kemi ne për shtetin vendor? Edhe bashkia bën përgjegjësi kryesore për këtë. Veç ministrisë, veç qeverisë, veç gjëra tjera. Bashkia, po bashkia Londres më për sportin e bëkën Brigjin. Ora, unë më fash edhe një herë, ai plaku atje në Leskët të Malshovës, Katiçoka. Pa shkollë. Tha, duam shkollë të mesme këtu. Në 46. Pse, qofse ne shikojmë që kemi shkolla, kemi universitete në një vend, a i vend merë frymë, merë jetë, merë aktivitete. Kështu që, plus që ne jemi poli edukimit. Universitetet Tiranës jeton me ne, dhe në këtanë dhe bimësin këtu. Po kështu të në Elbasan. Së po them për Vlora, po për Shkodër, tjera që janë largë. Po po them që, Durrësi është poli i edukimit. Qëse kemi një departament të mirëfill të pedagogjisë, dhe kemi profesorë që merren direkt me pedagogjinë, janë këta. Sepse kjo është trashëgimia jonë në vite, le themi. Ti fole për Thomas Deljanën. Por dhe së në gjinushi,
po është dhe e qartë, qartë, nuk e vendosim. E të luha. Po, po, po. Në largësi pasaja kemi edhe shumë të tjerë, të cilët ne të cilët janë të shuar. Kanë kontribuën në arsimin dhe nuk e vendosim se ka futur këtë ide. Po ta shikoj se ashtu universiteti Institutit Bujqësor kanë dhënë shkencëtar, gjithë shkencëtar. Ka qenë i mirënjohur në botë. Në botë shkencëtar dhe tani ka vendosur. Po kështu po është. Ke veterinaria ka 2 studentë. Agronomia ka 4 studentë. Nuk e di se ç'ndodh. Është vetëm edhe politika, pastaj politikat qeveritare në pjesën e orientimit dhe zhvillimit. Ora bujësia është kryesore. Po ne vend bujësor kemi qenë. Ora unë kam pasur fatin të jem në Universitetin e Pisa, se cili ishte Universiteti i Toskanës bujësor. Atje për të thënë atë për të argumentuar atë qytet ishte edhe bukur. Atje nuk vihet pije do kafe, sepse atje ishte mënyra më e çuditshme dhe më e bukur. Në çdo vend ishte shtëpi me qira për studentët. Në klub ku vi pije kafe, vi në restorant, se është ambient për studentë për kështu. Dhe gjithë qyteti jetonte me studentët më. Normalisht. Pra neve nuk e arrim dokta dhe unë dan, gjithsesi u bëft më mirë apo. Duhet të themi një gjë si përfundim të kësaj që tham. Se e nisëm një tham një fjalë që janë prioritete. Jo, arsimi nuk është prioritet në Shqipëri. Nuk e kene, qeveri nuk e ka prioritet. Ka prioritet turizmi, ka drejtësin kryesisht korrupsioni, mbrojtja nuk është prioritet në. Pse dhe nuk është prioritet arsimi? Sa është bugjeti? Po, tani, arsimi reflekton ekonominë e një vendi. Në qo se nuk jemi të fuqishëm nga nga ekonomike dhe investimet nuk janë, bugjeti nuk është i lartë, që do presim? Peshe unë shoku lek dhe mi që krahasohen me Finlandën, me Suedin, apo me vendet nordike, apo... Po, të prirë një. Po, të prirë. Duhet dim, qëfar investojmë? Kërë fut program i ri, nëse kjo kurrikula e re, po, unë e kam eksperimentuar para, kjo në 2004-2005, më përqenë dhe si qasje dhe unë kështë e mundësim ta... Dështova, nuk realizosh. Pse? Mësusit nuk ishtë dhe gatshë. Dhe kërë e prezentuar kjo program, që kjo kurrikul, në Universitetin e Durrësit, unë i kam bërë një pyetje ati këshilltarit të Ministrisë së Arsimit. I them, dy pyetje kam. E para, janë pyetur mësuesit? Pa, a janë dëgatë se mësuesit ta gëltisin këtë gjë? Dhe tjetra është buxheti do lëvizi? Se po shumë është me buxhet? Po të shpërdyrë këtë investimin, ma, dyshon konceptin, dyshon filozofia. E këtë dyshim shumë cilësor, dhe unë sot kam një artikull të dorë. Pikrisht për këtë element, ka botuar një në konferencën e Durrësit, kam detyrim akademik, një studimin tim, një artikull, lidhje me këtë gjë, dhe duke par nga të dhëna që mora nga mësusët, unë hyra një elementi shumë më të më theuar. E kupton sa larkë jemi e për jo. I qoftë se dikur mësusi gjente intuitin e vetë, a i sa mi qafa gjithë e ditë, a i kam berkazazë gjithë e ditë, që ishin mësues aplikativ. Nuk ishin shumë kurtu në pedagogia. Qërë. Po ishin aplikativ. Pse? Ndishtin dzënësin, ndishtin prindrin, ndishtin elementet. Edhe mësueset jetën pas këtyre. Nuk kam pa të qenë të fatin që kam punuar mësues pas këtyre të tjere, në brezin e fundit, atë kohë. Por mësimi bësht në natyrë. Nëzënësit diri në ekspedita, në ekskursione. Kemi që dhe bakte e kalaj e lirë. Po, do vemi të kalaj. Po jo, mua më shqetësur. Po mirë, qëfar pretendon ti të bëj një pa të mi, e fillen shkollën, janë 11 dhe 6 vjetë, 7 vjetë, se këmë bërë klasa pak. Ata fillen shkollën orë një, e më bërë në orë në 6. Me duturë, mërë, mes Tiranës, taj. Ti, ajo mësusi ashtë nga Tepelena, nga klasi Tepelenës, ardhur në Tiranë, tani, ajo si shtamentuar vetë me Tiranë, pa letë shkoj deri në themel të fëmive tanë. Qëfar nuk funksionon, se ti thejë kje nuk e thurë, po, neve nuk u kemi bërë më të shkoj një fëmi klasë parë, një deri në orën 6 në basë dite, unë them se kam baruar të gjitha energjit njërëzore. Fusha në cilë, unë po përqëndrohem tani në fundin e karrierës të jemi le themi, por është një... Po së baron profesor Lekua, është baron kërbërë sytë njërë. Neuroedukimi.
e shkencere. Po. Më dhe tani po hyrë po livrëve dhe unë, kërë kam dëgjuar e jashtë, kam qenë, kam dëgjuar e më ka në joshur, po. Se më dojshë të takoj dhe me të ndjesim qa, me nevojën tine. Dhe mësimi, në arsimi fillon, bas dite është jo eficiencë. Jo eficiencë? Truri nuk funksionon. Orari më i pështalëshëm për mësimin është në orar 9, ndjerë një me dhe gjysë më 12. Bazi e ka aktivitete. Po. Flasim për detyrat e shtëpisë. Unë kam një monografi të parën në Shqipëri, e kam proces botimi, kam mbaruar pjesën e themi të vlerësimeve, të redaktimeve, tani po vazhdojmë pjesën e recensave, edhe botohet, me qënë me shtatuaj dhe botohet, për detyrën e shtëpisë. Kam 15 vjetë që jenë ndjek atë detyrë shtëpije. Edhe është studim 15 vjeçar eksperiment. Edhe sot unë po eksperimentoj dhe shoh. Është e njëjta gjë. Dhe çastja që bëjmë ne në dritën e neuroedukimit, jemi shkatërruës të fëmijëve. Pse? Se do ja imponohemi që detyra japi mësuesi dhe është ligj, do të kryhet nga fëmija. Nuk e shikojmë fëmija është gati apo s'është gati për të gjë. Është i motivuar, është i ka dëshirë. Pse ky fëmijë se bën detyrën e shtëpisë? Dhe një pyetësor që kam bërë para ca kohësh, del që më vjen nga mati e përgjigja, që sot detyrat e shtëpisë u bëjnë prindrit. Që se më para... Nëse janë të avë të prindrit, që se më para... Nëse janë të avë të prindrit, që se më talë të bëjnë. Në që se va të regoni në para, tani u bëjnë. U bëjnë. Që që të rishë këte e gjej edhe në ca studime, artikuj të botuar, dhe shumë interesante një gjë që nuk e di, ndoshta ngjeret për hulumtim. Po ta shikosh. Shikoj një studimin tim për drejtorët e shkollave. Studentët e shkollave drejtorëve mora dhe aty të nxitjen dhe tash ta shoh çbe. Edhe në një studim krahasues. Më doli rastësisht gjatë punimit jo gjë, duke filluar nga jugu i Spanjës, jugu i Italisë, Ne, Kroacia, kjo Serbia, Shqipëria, ndej në Malajzi, kjo pjesa, kjo brezi ju geografik, brezi shumë të pikani, jemi njësoj. Mentaliteti i drejtorëve është autoritar, hiqen se janë demokrat, po gjelin autoritar. Dhe në pjesën që është pjesa lartë, është tjetër qasje. Lidhje me leadership, do të nuk është vendet të flasim. Qarë më qarë. Po, është kjo që përfloj janë ca elemente që duhen parë, por edhe të pozita geografike. Se ti the, atje në Malshovë, në Peshta, një tonë, pse e janë ka që arsim dashës? Nuk e di. Do shtë atë ka fillimi me një urim të fella, le themi kognitiviste, për të parë, si funksionon truri dhe ndoshta edhe një disi geografik në gjithë kërën këtë gjë. Vesh me disi social që vjen. Nëse ke në një merak tjetër për mesit e në thuaj, sepse duhet të ndryshe argument. Ja, unë... Më bëj një përmledhje, si e shikon ti sot, fillon nga Durrësi, po dhe nga gjithë në Universitetet Shqiptare. E para duhet parë që universitetet apo gjithë arsimi është pjesë e shoqërisë. Jo është pjesë e shoqërisë, është jeta e shoqërisë. Është diha. Është vena, artë në gjaku, është... Ore, në fund, po nuk këta ka të arme pasimë. Reflekton edhe zhvillimi shoqëror. Pa, absolutisht. Dhe thmin për që të mend të arsimi. Ajo që më shqetëson për arsimin është një ministri i arsimit, dhe kjo ministre që vjenë në duhet të bëjë prioritet. Prioritet e cila t'i hapi hapsir të nëziti le themi studimet shkencore. Jo të bëjnë studimet për studimet pa interes. Edhe pse kemi një farë qasje, ka një zhvillim. Ka një fillim. E dyta është këtë erisira në mendim, në mentalitet, për ndryshuar konceptin. Unë gjithmonë nisem nga ideja, që ose neve kemi një koncept të gabuar, e gabuar është gjithë shka. Një koncept i qartë bashkohor. E nuk të putemi 100% me Evropën. E kur zbehemi Evropë? Ne një Shqipëri. Kur neve kemi kur... Arsimi Shqiptar... Kur ne kemi bërë 5 hapa, ata kam bërë 20 para nesh. Ate që do të doja unë, do të gjuroja njërë në shtetit Durrësit suksese, sepse me gjithme do t'i po ecet, po punohet, dhe kjo dhe generata e re që po vjen, me ndojë se do të shqili një frym të re, por ua kam thonë vetë, ko kemi qenë takime, le themi misore, kështu që zduhet të mohojmë ato që kanë qenë në para, se a i riu vjen dhe shkatoron gjithë shka. Jo, a i do shikoj, do marja të pjesën që janë më të rëndësishme, dhe futi risit që janë të reja. Me ndojë se ka shumë në fushën e arsimit. Jo vetëm pjesën sasiore për tërheqjen e studentëve dhe praktisjen e studentëve,
e cila mund të realizohet nëpërmjet programeve të cilat janë të kohës dhe kanë interes. Po të them një shembull, që se më lejon. Po e kënaqësi, absolutisht jo. Është fakt. Kur ke mësuesia, u vendos që të ngrihet mesatarja mbi 7. Mbi 7. Unë u skandalizova. Dhe më thashtë atyre, o që bëni kështë, në në alim pa punë, thash. Të pak të më thash, nuk është kjo arsyeja, se edhe kjo sa ta shto bërë mësues të mirë, do bërë primët të mirë nesër. Por, problemi që ndronë, nuk vinë studentët të mësuesia, se nemi 80 e ca pedagogë tu, edhe më po flasë për ata që janë mësues, se puna ime. Jo që s'ka një kur në arsim, një më faqë bërë në arsim. Kush i ka dërguar fëmijët për mësues? Nga ne. Ashtë. Cili është ai mësues që po të ishte sot maturant dhe vazhdonte në mësuesi? Kjo është qetësues. Profesioni mësuesit nuk është i kënaqshëm. Nuk është i preferuar. Për pagesën që ka, për ngarkesën që ka, për presionin që ka, dhe unë gjithmonë mbështetem te mësuesi. Jam trajneri mësuesve, kam kontakte me mësuesit, dhe brenda atyre mësuesve kemi mësues që janë cilësisht të mrekullueshëm. Që e kanë dërguar vetë aty në pandemi. I te kaluan në të kolonë ne, te kaluan ekspertë të tjera tjera. Dhe arritën që të bënin mësimin apo shkollën hibrid themi ne. Sot. Kësa fisnik janë mësuesit. Ne kemi mbytur me teorira edhe modele të cilat unë them konstruktivizmi, komunizmi utopik. Sepse nuk mund ta bësh dot atë në mentaliteti. Atë situatë që është. Por mësuesit janë kaq fisnik, sa që nuk dalin kundër reformës apo modelit. 67% e mësuesve në rang Shqipërie pranojnë këtë filozofi dhe zbatojnë thonë. Më thonë jo. Por apo çfarë si për zbatojnë ata? Zbatojnë sipas mënyrës së tyre. Kanë gjetur një mënyrë të ndërmjetme që gëshetojnë atë tradicionalen me këtë, dhe për mua kjo është vlerë. Nuk e mohojnë 100% si para 10 vjetër, që mu kjo kundër vjetërës. Por, e bëjnë të gjithë. Atëre, do të gjojmë e shumë mundje mësuesit. A ma kemi dhe mësues që janë produkt i arsimit lartë privat. Nisa që fare në shkollë. E ta duke në një herë në mundje. Nuk e shëta apja të klakë, që është një plakë e madhe dhe është një dramë. Edhe kjo e ka shkadron. Dhe figurë e mësuesit? Unë kam këmbullu që fëmijët e mi të vinë në shkollë qetërore vetëm për këtë arsye. Sepse e shikoj se ç'bën në arsimin privat. Mua më pyesin shpesh herë prindër ndryshëm për fëmijët e tyre. U them dëgjoj. Nuk është normale që në arsimin filluar apo në vjeçar. Ma dhe atë mesmi jo të qonin privat. Po, se ka efekte të tjera psikologjike. Por ti, qoj në arsimin publik, mbështeti fëmijët e tu, dhe pra arsimi pastaja, shikon nivele tjera ku do të thotë. Qartë, nuk e kuptoj. Nëse vim te pjesa që më tha ty për arsimin e lartë, më dhën arsimi, sepse nuk kam asnjë profesion tjetër për veçanësinë. Edhe të njëjtë një kushtuar arsimi. Unë kam 45 vjet, i merret me arsim. Dhe kam dhënë mësim nga kopshti, kam ndështuar në kopsht. Sepse do vëj një program të ri, po ishte pamundur. Se në arsimin fillore kam punuar goxha rreth 15 vjet. Kam qenë drejtor shkolle, kam dhënë mësim në shkollën në vjeçare, kam dhënë mësim në shkollën e mesme, kam dhënë mësim në arsimin e lartë, në gjitha nivellet, dhe ja dhe trener kombëtar për mësuesit. Dhe gjithë këtë pjesë, them që u lundroj në arsim. Jeta ime është arsim. Dhe duke qenë pjesë e arsim, më dhëm gjithë shka që bëhet. Natyrisht, kur them në një fjallë që nuk shkollë që ishtë ashe në parë, e them se më vjen keqë. Pse Universitetet Durësit mos ketë atë dhe mëndje nga bashkia e Durësit? Ka të gjitha mundësit, vetë vlera merë. Ju e thatë që për të pizat që ishte në shdo ashtu. Për qëmë, që më. Jo në pizat më jo, në Bologna, unë kam qenë, për të vesh në Universitetet e Firenzës, për të vesh në Napoli më, se janë dhe shkollat të shtarake dhe shtu. Dhe në Bologna janë, ke Universitetet të shtarake, për shtetërore, gjitha më shtetërore. Dhe unë jam befasuar, se nuk po them të vesh të kë Bokonia, po të vesh të kë ajo... Privat janë tjetër që kanë investime të fuqishme. Pra arsimi do... Ore që kanë arrija e qytetit, ma. Ajo për universitetin, kishe vëposur rrugën e kështë fut në universitet, që të mos qëtësoj gjumë në universitetin Bologna, ma.
jenë vetëm se nda i thuhet Bologna apo Bologna se do të thësh sikur konkretisht më ata rruga kryesore e qytetit kalonte nën universitet vetëm mos kishte zhurmë universitetin kur kemi në robazës më gjej një fotografi në fshatin e tij qytet më bukur që ka atë më shumë se ajo vlera që kinzorë tjetër. Po, si sa kaj të veshur, që edhe një herë lutem atë fotografin që dhamë regjia, se duat të ndryshojt argument, fillojnë. Edhe një herë lutem atë fotografin regjia, po është që diqme, morë, ore, është viti 1929, në alën e ekran të madhë, është viti 1929, morë, është që diqme, është një viti 1929, që ka si shti veshur Sami Qafka, që si janë të veshur ata në zënës, morë, edhe një fshatë, me pesha një astrijet së pisë kishe, të ketë 50 nëzënës. Unë nuk di që teme, edhe vitin me qëtë e senatë, ha? Eshtë mërkuj. Kam berë Kazazi në shtetën tonë. 34 në hapi, kur erdin? Duke se ka ardhë pak me herët. Pak me? Nuk e di me sëllë. Si po kjo vitin ka qenë si reforma të reforma arsimore. Reforma arsimore, për e të parë. Por, di që a i njëhet në pedagogjin shqiptare, si mësusi që e ndërtoj mësimin bazuar në teatër. Bukur. E shkrye vepër, ha? I marshull dhe funksin, kështet dhe kulturën, se e shkrolle. Por, a i njëhet në pedagogjin shqiptare, që zbatoj mësimin bi teatër. A dikush është lënda me bukur në shkollet anglisht, në sërëtatisht. Shakespeare-i si mbas aktorëve. Danë Shakespeare-i, e gjitha lënda kryesore. Nuk bëjnë letërsim me sjetën në Anglijë. Shakespeare-i si mbas aktorë, në mbëllet fjalla. U sa herë që shumë fotografit e këtia, shkollave që kanë qenë, ka pa dhe pjesë, edhe ju e kemi qenë, pjesë e familjesurë. Shofë që zërëmësit e bërë një vetë kostumet, me letër. Bërështë i vishë me letër dhe bërështë. Dhe sa shofë këtë më kujtojët Aleksandr Gjuvani, profesori mafë. Aje është ati pedagogjike? Jo, unë për ndërhyj, sepse kam lexuar kote fundit një gjithë veçanë. I dashur, unë kisha ato të bulirat e mija për Aleksandr Gjuvani, një kësura është në këtej. Kam lexuar kujtimet e ti për qirimin e Tiranës, të cilat nuk ishim botuar e ishën e sotë. Ato dita i pas ka qimë të rrugë e Kavajës. Dhe për të lexosh, ti nuk e shkruan asë të të ndori, asë atë me ndori, asë të ndori. Mërë, qëfar arti, qartë thjesësie, sa qartë dhe sa bukur e ka shkruaj. Edhe një predhë në Tiranë. Nuk dojnë, këtë të thashtë këtu, të lutem se të ndërpreve argumenti. Eshtë një shkrim i vitit 39, i profesorit. Shua sa i avancuar ka qena një ide. Thuhet sot tha, i do nërshoj mësimi, nga mësusi të nëzënsi. Edhe thot, filan, bëdro ta babalarët e pedagogisë vitive të rjetë. Edhe thot që, thuhet që në qendrë duhet jetë nëzënsi. Po si pas kësaj, thuhet ta një del ideja, po pse gjdo nëzënës do ketë një mësues, jo të dashur, thot. Do gjenë metodat të tila që të bëjtë. Shëmë e 39, të që themi sot me. Dhe e kam përga zazi, e ka gjetë në mënyrën mësëm duke punuar. Po Elbasani, kushtë të dojë letësoj? Dhe janë po filozofite që në sot munduemi t'i sielim në një mënyrë, le themi, të rinovuar e të thanë. Të Elbasani, mos harro se ishte drejtori normali Slefnosje, dizo thota për... Gjerujgj Gurekur, ishin... Unë këtu femë në Elbasan, atyr ku shkojt e fakulteti i edukimit, që jam pedagogu jashtëm dhe i them edhe dekanës, që ja kam mikesë në tjene. Po edhe zëmës dekanit, që kam mikë, që mi gjithë nëndë janë shumë dashamirës dhe shumë pedagogu e tjerë që janë të edukimit. Po them, zëtu zëri këmbaveju, se ju gjëmon historia të kjo. Kjo se flasim për edukim, për arsim, për mësuesi, ju do t'jini flamurtharët, ju të rretën, historia, normalja, ju bërtet, ju qarë bëni. Dijo, nuk ka shqiptarizm dhe patriotizm të masë sa shkolla normali Elbasani, që dhe dokumenti farëvarsisë ati ishte në normali Elbasani. Asa i referonë? Unë i kam një kolegu në tim që kam dhe bashkëpunëtore dhe shumë mjike dhe shumë, si vëllaqo e kam, dhe bashkëpunojmë, bashkëzimi, bashkëgrindemi, përveçua Treska, dhe i thot, në gjdo element që ngrejmë debatën, ne thot, pritot, ka kontekst historikë.
do të kemi kontekstin historik. Që të vim në një argument të qartë, do të kemi kontekst historik. Në nga vim, si ka ecur. Dhe gjatë kësaj periudhe, ne gjejmë rrënjët atyre që janë, që ishte pak më para. Pse jemi arsim dashës ne? Ka kontekst historik. Rruga e fshati ynë aty ka qenë rrugë kryesore kalimi. Qartë. Po të kujtoj një diçka të bukur se pas kohë të fundit që edhe kur që caktuar metri ishte 1.10 milion ta nga Poliveriu deri në Ekuador. Në drejtim nga Dunkerku dhe vjen në Barcelona, vjen në Bajetaloni. Në Ekuador. Dhe kur nuk donin shumë francezë dhe se, që të pranonin atë talon e metrit. Edhe u tha Napoloni, tha dëgjota, shkolla tha dhe metri do mbeten se betejat e mia tha ka kontekst historik da ne edhe për ta thënë kështu. Ora do t'i harrojnë njerëzit ta ashtu tha, po metri dhe shkolla tha do mbeten tha. Prandaj merreni vendosen në Universitetin e Parisit tha. Atë metrin tha dhe kështu. Ku e kanë fjalën që ka është një fushë gjerë. Duan të shoh argument. Regjia foton e parë sipas asaj radhe që ti kanë përcaktuar. Dua të kthehem në një tjetër. Të lutem regjia më ndimo, ja, apo. Kush e ka bërë këtë foto, Zeneli? Se, danë, për telesikus, të them që Zeneli është fotografi parë, është fotografi që, danë, aqë sa ka shkëllqenë si pedagog, si shkëllqenë si mësus, sa është shkëllqenë edhe në artin e fotografisë. Nuk e di se është fotografia ime, sepse unë atyre punoj e bardezi, ka qenë, mendoj se kjo fotografi do tjetë burim nga Safet Kuleqi, Safet Kuleqi. Po nga e ka bërë se kjo fotografi si me dronë, si... është e çuditshme. Jo, e bëm nga aparat e rije që edhe mund të zmadhojnë të afro. Aha, po qartë. Dhe është bërë nga lëtime nga anë e përtejme. Nga klasidhe o nga këto, apo nga përtejme? Nga anë e përtejme është. Nga anë e përtejme. Është shumë larë, shumë e madhe si hapsirë. Ma afrojnë që këne ekran të përtegua një shkollë. Ku shkolla këtu tani? Është rapi. Është rapi, e rapi. Atje aje të regonë atje, po është rrënuar. Sa vjetë ke punuar atje? Unë kam punuar 3 vjetë e kjo shkollë. Të kjo shkollë. 3 vjetë. Dhe... Ku janë dhënësit e tu sot? Në gjithandej... Më kujtohet disa e më janë dhënësit, se është respekt. Julian Qafka. Julian Qafka që është prokurori këtu në të rrë. Prokurori. Shumë të tjerë kanë qenë, por koha aty ka pa nëzënës shumë të mirë. Unë kam patur nëzënës me gjithë mënë që i adhuroj ata nëzënës kur ishin. Sepse, kjo se më lejon për sëri, me kënë që absolutisht që e lirë. Pjesa e zërit, që unë kam patur guri qokën i dhu. Dhe e kam poshtë, mos më folë. Se kam në vinë. Kur valja të ka klasa, që morë në dorë dhe klasën, që ka qenë dhe klasa ka ime, ku kam qenë nëzënës. Në qohë kontributin më të matë e ka në brezan, se ngiti nga hiqi, nga gurë. Unë aty dhe aty gjitha mjetet e mjetet e Guriçokës. Atëherë ishte një tezë që unë vënë kur mëna pedagogjinë e kuptova që vinte nga John Locke, që çdo shkollë të kthehet në laborator dhe çdo mësues eksperimentues. E bukur. Dhe unë shikoja disa mësues që ishte edhe Guriu, po ka qenë para Guriu Anton Drehu. Sotirgjici. Sotirgjici. Që mblidhin Rapo Kleçi, e zakonisht. Këta ishin të aksionit. Më thënë, nëzënësit, nevesh, nuk e dhja ka qenë dhe brezyjt. Po, bërë, e një të gjithë. Bënim balsamosje dhe i vendosje. Të gjitha. Bënim teatr, bënim livizim në nuk e mbledhur. Të gjitha, ekskursione, takime, binjakëzime, shkollën e zhejtë, shkollën e tjera. Ja, shkollën gjitha këto pajisjet i bërë gurim nga dorën e ti e vetë. Edhe, e ndjeva ato firrim, i mora ato pajisjet, i pastrove, i regullove, i restaurove. Por ki parasysh. Bile, në kohën time, klasa e parë kaloi këtu të klasa e 5, edhe ajo fillore u bë eksperimente me këto kafte, me këto herbarium u bë. E ba, një më gusht. Dhe, gjitha këto, unë i fillova ti që i mërtoja. Por duhet themi që, në ato kohë mësusi kishte vlerë, unë, si mësues, njafton të kisha një ide për bazë materiale, ta miratoja këtë drejtori i shkollës, ta qoja të këshili, kryetari i këshili popullor, dhe unë të e dërgoja direkt për financim. Suesi, shkolla kishte fond më vete. Dhe unë, me firmën time, me idejën time, se unë nuk qëtë e firme, firme kështë drejtori i shkollës, dhe kryetari i këshili,
po jam bushja mendje që do bëj këtë bazë materiale. Dhe ka ditë punë duhet bërë për këtë gjë. Edhe unë kam ndërtuar kështu. Kam qenë mësues për herë të parë, ditën e parë, unë kam një student i mirë. Dhe prisja që të isha në një kabinet pedagogjik, se pedagoga atëherë ishte vështirë të bëhesh, unë kisha një problem biografik, ti e di, fort mirë, por prisja në një e lugrim i shkollë të mirë në kështu. Më çuan në Limar. Do vëm te Limari, ma lër, më mbaron me Leskën, sepse do më vëm te Limari se dua të them një kam një ide. Lesa kishte energji, e një fshat i veçantë në krahasim me fshatet e tjera, është i gjelë bruar. Dishim ta merr bazë për vati, nuk e kishte menduar kështu se vati para çakos, vati ashtu. Vati vjet në verë, edhe tha unë, është më i bukur se pesh tani, tha më shumë ujë. Atë, shumë, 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 Dijo, la me kodë që në Malqova, ti ke qenë në Limar, me që ke qenë në Limar, shko në Limarit. Shkojnët e para dhe që në Malqova në zasene në Limar i ka marë, pas taj shkollat e tjera i ka, si që ishte aji. Përse nuk arritëm neve të kapemi në basë këti personajë, përveç vjesave të fatos qafkës të cilat i kam aty dhe ashtu, përse neve nuk ditëm që të orientoheshim, nuk ditëm që të... Orë të ishte një lapidar, të ishte orë si është më thjesht një mur me gurë dhe të shkruan të emrin e tia. Edhe në fjerë që e vendosën disa shqiptare, oj që kjo Armando Subashi e zduku, fare. Qëfar ndodhë? Eshtë fajtë kejsi kjo në mënyrën e vetë vrasjes dhe të vetë mohimit. Si fëllaj, me gjithë nuk ka qenë një gjigant dhe për masa dhe dimensione ndërkombëtare. Kontributi i tij në Shqipëri ato vite që ka qenë një njerëz zakonshëm. U sulmua egërsisht. Natyrisht jo deri në ekstrem. Por Ndoshta. Dhe nëse, mi se një vdekje për sigjalli ajo, se unë kështu e quaj. Atërisht. Vdekje për sigjalli. Por nuk e këtë kutua si armi. Po, u e këtë për sigjalli. Po. Se vdha Malqova vdikë në vitin 56 dhe varos në vitin 71. Nuk kanë si. Dhe të pagjit e shendek, si që e intermur. Mendoj që ka vdekë në vitin 60, bas vitin 71. 71. Mars 71. Po, u kam që një vogla cinizmi, ignoranca, ku ngrihet në... Ja, prit, ja, dhe mu më përshëve më apësh këta. Mas një minute, po. Kur ngrihet në ignoranca në pushtet, ku dinësëzi në pushtet, dhe inferiori për të bërë, dhe themi, faktor, shkel dhe këmë gjithka, dhe baban e tia dhe në në tia. Nuk e vendishim. Duat të cemi një... Një këtë kam, një nga kërmet e mëdhati e në Verhoxhës ishe prishe e orgjaqeve. E fise. Jo, nuk e... Jo, e kam bërë pyetje shpesheri, ndërruar profesor, që Shqipëria, edhe jashtë, edhe brënda, prodhon dhe familjen Vërlaci, prodhon dhe familjen Frashi, prodhon dhe familjen Këlqyra, prodhon dhe familjen Bicaku, prodhon dhe familjen Kazazi, prodhon dhe familjen ashtu. Më thuaj mua ti, nga në dhjeta dhe në sot, një njeri që ka prodhuar, pra Luigi Gurakuqi ishte i Sabuletini, ishte edhe për Shqipërin, edhe për Anglin dhe për ashtu, Abdul Frashi ishte edhe për jashtë, Fajko Nisa, mo ishte personalitet, edhe jashtë, më thua një Shqiptar që të jetë hija, mo hija, hija e Fajko Nisës. Janë rrinë të helmurë, e di se i ka thënë si përdo më shumë nga peshtani, me se kemi peshtani, se e pati këtë dhe i tha, që bërë e mërë, që nga bërë e kështu mërë, nga jeti i dhe, nga pjesht tani, hapa su lejtë. Më dhe, nese, është edhimshme kjo që. Edhimshme. Tani ma e pa të fotografin. Atë fotografin. Pse kam gjerë këtë fotografin? E kam gjerë sepse pas një gazetarit e klanit, vajtë e kë familja i Sen Seranit, që mirë bëri atje, dhe ato kohë Sen Vejt e këshu edhe ashtu. Por, unë bëra dhe një status dhe e kam i denë që. A i ka që një fshat me 370 banorë, me të gjithë si që the ti, për më ka për përshqypje se si e për cilë kjo djallë, atë dohënë, ndëron jetë qarri në kanjele. Dohënë e ka, se a ishte fundi i vdekjes të gjithë leska që ditë ashtu. Dhe thotë këshu, qëllë i unë zhidhe të karënkoj.
U kupu që nga Maja Bregu të qarin në Kangjele, në prak të shtëpisë të qafkave u plandos, dha shpirtë si të ish një kali gjerbër me jele. Dashja dhe? Dashja e ka bërë këtë. E kam lezuar? Da e kam lezuar. E kam bëtuar. E kam e kam këtu. Mos valë neve simbolet si Sefula Malçova, si qarri Kangjeles, si porte qafkave. Sepse një njeri që do të marri gurë në Malçov, bëri urën, bëri rrugën, e futi merua në 100 shatra, halal i qoftë të gjitha, hiqja fotore në gjia, e i bëri gjitha, por kur dëgjova që s'kishin që bënin edhe për të marrë gurë të Porodani, tani a i investitori, investitori e zhduku portën e qafkajve. Dhe në, ka që paft ishim neve se ti thua që jemi të shkolluar, jemi të zgjuar, jemi... Jo, a jetë vëndesh bakef. I kje foto are gjithë, lutë. Në qovë se ne thellohemi në analiza, jo në kuptimin të etnocentrizmit, apo duke krijuar nga mendja jonë dalldira të ndryshme, po duke qenë në kontekstin e mënyrave, e pamjeve që na sjella e zonë, ai është vakef. Në kuptimin që është i shenjtë. Jo, unë kam qenë në klasë, unë kam qenë në klasë parë, dashur. Klasë parë, klasë 8. Dhe më ka zgjuar Redini nga gjumi dhe kam mësuar kecerat për të vajtur në prezinxher në ledhe. Në këtë moment kam parë rapo këllëshin, me gjithë nxënësit e shkollës, se si shkatëronin shemiftarit. Duhet të them, mua qëfar do logje të mdovë, në kam do të dekje një jetë, në kam do të dekje pestarë familjes, por ashtu për gjumës, kur kam dalë të figu i miftarit, ati të ka i figu barë, nuk do të heqë kur nga mandja. Pastaj, dhimbja e dytë me madhe të vakëfion, ka qenë kur në bincën e shkollës, ishin umblodhën të gjitha velenza, të gjitha ato inkona, të gjitha inkonostase, të gjitha drasat dhe u kalbën të kishës shënkollit, të kishës të mekameve, po habitim se dhe Vato Safkën e kaminat për këtë pjesë, edhe Lime Qokën, si nuk e kuqojnë mekamin e Shagusit? Se kuqojnë Haji Babane? Pardije kanë zinë gojë. Pra, sepse nuk ishte gjemë të bukur, i këte ujtë e kojtë dhe vindet të kë Shagusi, të Rami Agusi. Jo, unë e kam në kuqim në mirë të qatë. Nda të them që është vakëf. Ku ke parë fshatë në botë që të ketë kishën e Shënkollit në Frankët, të ketë kishën e Shënkollit në Geraj, që të ketë kishën e Shënkollit në Sumiza, që të ketë kishën e Shënkollit në Niklil, ku ke parë? Shtatë kisha janë në... Shëthanasi. Shëthanasi. Shënjegji. Shënjegji. Kisha Shënjegji që e kamë në... E rruanim ne. E rruanim ne. Që rrëthohet, dhe shio qarë bashkjetese, kemi me kam, edhe gjamia ishte, se shkolla ishte gjami. Po. Dhe... Në mbe për të jamë në që aji, thamën të është fesar. Dhe në kef dhe kushdo që cënon, pret dhe bën, pyri ose në pembët që ishën të kishë e Shëngjeljit, i rrethuan me murë të skalitur, që ga cëmon dhe njeri. Po, po. Qo se aty gërmohet, se më podi një ide gramozë njërë, tha, sa gush, ka ajo, tha, bem një kabo, tha, në Gjenovë. Aji është aji delikata i dhëndës, dhe e mrekullia i fshati që e pethi, nuk është bërë nga natyra, për ka bërë njëri me dorën e tia. Ka patu kanonore, nuk e dija ke lezua kanonore në tje 24-ës, të fshatit, e cila kishe ligje dhe regua të prera, që nga, dhe themi, disiplinimi ullirave, po të vije për shemë... Po dhe rrugët, po rrugët ishi me mure, mo nuk vije tonë në vreshtë atuaja, pa, ishi rrugët me nga 2 metrë mure. Pa gëtitë nuk këndore ishi në zonat e fshatit, ishi përtej, atë rrugët ishte, pa kishe një falë disiplinimi. Dhe në që se gëmohet gurë, bani gurë, ati
i gjitha i vënë dorëshqasi edhe shkojnë në lumë, dalin dhe rasi. I dorëshqasi, tani më sva boti, se ka vdekur Petra, ka vdekur Persepoli, Perla e Shketinës Botërore, ka vdekur Qiqenica, ka vdekur Akorvarti, ka vdekur qytetërime të ashtu, më sva bitë. Po shtrojët, shtrojët një pyetje, se kur unë e pashë që ishim në 107 dhe unë e fanderojnë me Robazën, pëse nuk e njofë shumë lave, unë e kam dhe kushë. Merë bazë është... Nuk e njohë nga, apë kam respekt për të si intelektual dhe si shkrues, Gjelimir. Vin një pyëri, ne që bëjmë. Kam pat një rast par dje, në një mikun tim që aji shko në fshatën e tia, ka aji ku e fshatë qëlimi i vojë, se muna janë. Dhe meresh dikur para 20 vjetës, meresh me një kishën aty, të fshatit. Ashtë e qenë monument kulturë, faktikisht. Dhe e mundësht mërët. Thani ka marrë një grup eksploruësish, arkeologisht, dhe në mini projektet e bën faktor. Athje që ndoshta është edhe sësht faktor. Po të kle? Mosu abitë edhe nëse do të vemi unë e ti, edhe nëse do të mërtojmë unë e ti, fëmi i tanë dhe një për i tanë nuk venë. Pra shu e sëpse është, nuk më kuptove, është rjeva logike e njerëzimi. Kur kemi shkuar bashkë, më kek thirë këthuar ti, dishkonim bashkë, dhe ka jo, kala e lire, gjishkonim. E lire, unë parëgjukua fëllimisht, se duke qenë atje, i dëshpëruan, i mbyllur të i nëzit frimën, që unë përshkatarohesh edhe si intelektual, edhe si mësus e gjithka. Qartë, ka të mëndë. Se shtu sëllë një kua, s'ka i këmëndë e. Dhe tim, atje thash, po në duke të patur të i dhe si i duke, unë jam rritur me ty dhe ti ke ndikuar në familjin time. E tre vjesh vje nga Tiranë, në sejtë bërë libra një në tjetër. Edhe, ku e më shkuar, po ku që të bëndësh? Ta ne kujtoj shpesher. Ajo është një mision, ose një vej prim, aqë entuziasme, dhe me thënë, sa që kërkoha. Ma në qa bëjmë për përshatë. Dakor, unë njëse me ca shkrimi njërë, me ca gjera, por ne duhet që të mendojmë që se duham të arrujmë të dhe. Qertë, nuk e ruan do, nuk e ruan do. Rjeva historisë është e tirë, nuk e ka... Po nuk është ruaj të qyteti ndaluar i Kinës, nuk ka. Harrojët i, unë përshindan, duke ndjekur këto tharja deteve, eksplore nacional geografik, duke ndekur këto eksplore natyre... Jo, e mora fjallën nga ajo gjurë. A i vendurin nuk ka patu për të mbajtë tjene. Me afton që tjetë një tjene. Nësine kam bajtu ne. Qartë. Fotua tjetë, po qartë. Fotua, vijuset, lutem, regjia. Më ndimo regjia, po. Ja the fotot e vjetra, fotot bardezi. Në qëndës të lime qoka, pastaj vazhdojnë këto vajzat që ishin... Foto është fotoa jote? Ja. Ja. Kjo është, kujtëm këto bëndë, zekonishë, kanë qenë këto fjesat e nëntori. A, qartë, qartë. Qartë. Fotoa tjetër, lutëm? Edhe kjo poshtë ashtu. Edhe poshtu ashtu. Fotoa tjetër? Kjo përë të ndalim të këtë njërës. Të këtë njërës. Unë nëse në dhjo, dhjo, unë kam pasur fatin këto kohë të rrimë me një prokuror që ka qenë 24 vjetë prokuror dhe ka dalë pension. Dhe them, nëse intelektualisht, unë fatim është në dorën e këti lojë prokurori, e quaj të vdeku. E hoqat të vjetërit, këtë brezë që dolë një pension. Shikoj prokuror të ri, dhe dije një avukat më thotë, këj prokuror, thotë, është shumë i mirë. I thashtë unë, këtë prokuror në kam kërpësi. E para se kam parë të lexoj një gazetë. E gjyta se kam parë të lexoj një liber. E teta, se kam parë të ketë në qamëtën e ti kodin penale apo kodin civil. Atërë, qëfar lojë njeri u shky? Tani, unë këte njeri këte nga e majta ime, besim sinën, e që e simbol të librit. Një njeri që i kësirën në më shumë të se Vla Malcovës, se Vla Malcovës, parëgjirën polici, nësa kërë kështë e një terror psikologjik më të të mesëm se aji, bashkë me Zanë Daden, që punoni edhe në atë vëndë vështirë në Gurore. Kush ja kultivoj e të dashuri për libra, atë esensë, sepse, po të shikoj të ajer e lektonë edhe në të folur. Mendoj se janë tre elementë të rëndësishëm. E para është inteligenca e tia, e lindur, ishte njëri shumë inteligent dhe me i botë shumë të pasur për nëta, shumë koreshtare. E dyta është që në familjen tonë, është botë të ti, ka patur libra që është në kohën Turqisë.
E një janë djegur tre herë biblioteka e Shpison. Ka patë libra turkisht, arabisht, ka patë shqip, kohën flasësaj, dhe ne kemë patë një dhomë dhe cilën Gjyshi, unë kam futur ato, po Gjyshi, e dhe shkruan të vetë, unë kam një poezi tia, dhe ishe shumë patriot, dhe kishte libra, dhe kishte me ca tabela në tia. Po, tabela, me thënë e dajnë frashin, me adheun, mi të gjitha i, aty e në të eksperuaj që dhe dhjetë ato, dhjetë memorandumet e pasaportë shqiptarit Zogu, që ishe në fund, të dhjetë, atë shkruan në gjegnisht. Po, po, dhe tjetra është që aji ka qenë, ka ikur i vogël në punë. Se ishte dhe petitim, po petit ishte doktor, përsa besimit e një bragjion. Po, dhe ky inteligenca e tia, nivelli ti shoqërosh me intelektual, shok të ti ishin drejtorët, inxinjerët, me tha shoqërosh. Bili deri sa vikë, në fundë. E doni dhe këtë gjë aje kishte edhe të ushqyrë dhe më kujtohet, më thot Jano Dimako, një shofer si ky. Po, kam takuar shumë Tiranë, më flet. Vjen nga Amerika, i shkreti, ka ardhur, nuk e di ai jeton apo jo, po ishte shumë më ngjyrë dhe më ka folur me superlativa. Kam takuar këto. Këta slim libër më madh. Del një libër i veçantë atë kohë, po them titullin, në përmet. Edhe shkon Jano s'ma dhan librin. Më tha ti e kemi me listë. Vetëm marrun. Nëse merr. Do pse mora? I shkonin të këtë librari, i thot, ka darë filan libër, tha, po, ti e di që unë jam qefli i librave, ta shikoj të pak në edhe në sykë shufë. E mori hapi atë libër, sa lejtë bëku i qilek, u dojnë qilek, mirë pavsh. Unë jam klasë punëtore, në lezoj unë njëherë, pasaj shepat. Ba di problem dhe matë, që eshin dhe i filan dhe i të sekretari parë, jese, e thamë, me gjitha të, e dhe i, e dhe i, e thëmë të fare. Ne kemi qenë familje, më thëmë, e rënuar atë kohë, ishin 5 fëmijë me dy rroga punëtore, gjyshin e kishim në shtëpi dhe i madh si dhe një kishim çantë po që ishte një situatë me bendje në krah dhe unë mbaj mend që ai rrogën e tij shumë mirë se në rrogës tia e bënte fruta shumë apo konserva dhe në dole ditë të stërmëllaja ku nxirrte nga çanta ato dili dhe librat, një libër për mua, një libër për vllajin. Dhe unë librat e ti i kam qina klasa e parë, deri sa... Dhe kjo dhe pasaj edhe 2-4 mua, se unë pese, po flasë që të tema jote. Qashtë, ishte... Edhe kjo tjetë që ishte krashtë, mëslumi ishte binjaku që ja. Mëslumi... është kopje tja, pra është se pëse, po të sem vetëm një gjë. Dhe unë e përvoha mëslumin, dhe nuk e dija që Rigoj kështë shkruar dhe poezi, po poezi të bukra. Dhe i thashë, ka shkruar poezi Rigoj, Mëslimi jo vetëm që i njifte, por i dinte dhe përmendës. Mëslimi është shumë inteligent dhe mund të sjellë vetëm në raport me dy marrëdhëniet. Ka qenë vitin 70 e ca, 73, 74, ndoshta, kur del fjala që babai i Besimit ishte i rrafishur. Besimi u trishtua, që lëngurore atyre dhe Mëslimi fitë bashkë me të rëndëdhëmën e punëtorëve atje në Po. Dhe erë i Besimi dhe ullë, tha. Kisha, kam parë sot një fotot në një nashtë. Ullë, tha, po. Ullë në tavolin, vendosi për... Ja dhe 5 minuta. Vendosi duar e koka, e po që ke i tha? Që të them, tha, babajnë ka dalë gjallë. Dhe ti, tha, në ndoj që më të njështë bitë parë, vidyë, dhe shkonë të nesme. Dhe ti, tha, më zinë dhe shta, dhe më rakim këtu, tha, ta festojmë, babajnë dhe shgjallë, më tha. Shkot që faqë dhe i matë atë e kujton dhe gjithmonë me... Me tha, si është e mundur, që krytë përmi i tha, qartë, më dha mëndë mundur. Foto atjetër? Foto atjetër e gja që në... Po. Gjo, nëse ka një njeri që... Unë kam lexuar nga Nuri Dragoj, kam lexuar nga shumë të tjerë, kam lexuar që dënë vrau vete një djalë në Vjosë, sepse këshin lexuar me Hajdarin poezite e Sefila Malqovës, që lexonin libra bashkë me Besimin edhe me të tjerë, dhe këj njeri dan, në jetën e ti më shumë ka pasur vështirësi dhe tani si kur po i butë që është fati dhe si kjo. Por, këj është frankofon që më i mirë në Shqipëri, kush do lecoj? Hajdari më në kam si vla të madhë, për dhe mësus, rral kam gjetur një njeri me inteligencë kajtë preftë, me kulturë kajtë gjerë,
dhe me ndjepazon një personalitet që poet shumë I mirë, këngëtar shumë I mirë, ligjërues shumë I mirë dhe profesionist shumë I mirë. Gjithçka tek Hajdari është art. Dhe po them që është fatkeqësi dhe krim që është bërë te ky djaloshi që nuk I dhanë mundësinë për ta zhvilluar. Hajdari ka patur drama të mëdha në jetën e tij, që në gjimnaz, dhe unë e kam rritur zërin tek mësuesi I tij, e kisha dhe mikun tim, dhe ai tha, bën dhe gabime, më tha mua. E dyta, Hajdari kishte një bashkëshorte që unë e doja fort. Olga Tove. Ishte në çështë që një grua e jashtëzakonshme, një dhe ajo, gjithë ata. Unë jam mosë që ishte klasë, ta thuaj. Ishte një fatkeqësi e madhe. Fotoa tjetër se nuk kam shumë kohë, se po po, harxhon kohë. Fotoa tjetër lutem. Ju uroj shëndetet, të jetë mirë. Po. Kështu e njëva pas e njëjtë. Është gëzimshi juaj më më mirë se e çuditshme është se kalim Malemalia apo Gzimalia? Po Ismail Malia, po. Ismail Malia. Si shpjegohet që shtëpitë atje ishin me një mur. Ju e kishin me një mur me dadën, me shajtë. Okay. Ne e kishin në një mur me manën e... Ti vjen në një stereotip kulturor. Bile ju është e çuditshme. Ju e kishin edhe në një mur me... Atë me Smail Demiri. Me... Jo, Smail Demiri është jardur vonë aty. A, është jardur vonë. Bon. Por shtëpit tona, shtëpit e Zymbyllës, apo shtëpit e Malës, Shtëpitë e Meçit Demirit. S'po them mjeftarin atjerë, po edhe shtëpitë e Muçë Katushit. Jo. Jo të Bardhulës. Jo të Bardhulës, po të Tikos. Tikos. Po Tikos. A ti dades, ta kim dades, dallarde. Ka qenë Nisha. Nisha ti. Dhe ai që ka qenë me burrë ka qenë që në këto shtëpi ka pasur dyrë të brendshme. Bukur. Tani e di pse ta nxorë këto foto, ta nxorë sepse ja ç'është njerëzit. Edhe ata që kanë ikur nga Malçova janë në një dilemë të madhe. Unë rastësisht këtu kam vdekur në 94 dhe pas varret e tij në Sarandë. I thash dashit, shko, ta pagoj unë rrugën taksin, i thash, shko shikoj dhe më dërgoj fotot e varrit të këtia. Dhe çuditërisht i thash dashit, pse se pastron, se kishte mbaruar, se kanë ikë njerëz. Nuk kam vdekur vetëm Malçovar. Kam vdekur dhe varret e Malçovitëve kudo që janë. Ta dish këte. Për këtë argument ta dash, për këtë nuk më duhet fare asnjë të tjera asnjë gjë. Ne jon tjetër gjëra. Dhe i kam thënë dash tre gjëra për Malen. Dhe më tha që kur sa pastrojnë fëmijët e tij tan nuk e pastrojnë. I tha çka pastroi varri. Po, shumë mirë. Po shkurt më thuaj sa. E para njëherë un kam qenë me një trajnim në Sarandë. Dhe rastësisht ne zgjodhëm një hotel që dhe duke qenë në hotel, në atë pronarin e hotelit, nga jeti, nga jamu, të dhoj më këshu. Më tha mua, a, tha, e një filanin? Po, tha, në kemës, që do më thë? Se unë jam këtu nga I burë. E në të gojë histori. Pra, kjo është një. E dyta, ma një që në këngëtar shumë I mirë. Shumë I mirë. Një mua beti. Dhe është një gjë... Dhe grupin e I marës. E është një gjë që do të afem këtë gjë me gjithsej këtu, se ka të ndonjë njërë ty. Kur gjushe e imi shumë e sëmur, a I vjen, bashkë me hatën, vinke shpia dhe pa plakën. Dhe tha, dhe gjë, tha besimit. E shketa plakë, se ka duhet, tha. Po dhe ne kemë bërgabime tona, dhe besim, ta dishtë. Kështë burnore. Shku që aji respekt e milionit I jeshtë zakonshën për të, që me gjithë mëndë ishë një vlerë e fshati tonë. Tjetër. Për dhe isa ishte, ati, ta shikosh varën e ti të mërosh. Varën e ti të liris, që është mbesa se Fulla Malçovës, që ishte detorit, që punojnë turizme në Sarandë, edhe Zymbyllës. Nuk e di se si jam mundësi. Foto atjetër, të lutëm. Nuk e di, tani u e më këthuër varëve se po na vjen ajo orarë. Foto atjetër. A, gjakë. A, digjo, e di pse ta kam gjerë këtë, se lezoha Guri Qokën, se bërë një Gjermani mirë, një tregim, nëse e ki lezuar apo jo. Da e ta kam gjerë këtë plan. Se këtë kam mësuar shkrim në Mesami Qafkën, në? Edhe me kam berë, nëse unë për e të parë, kam berë Kazazën e kam digjuar nga këtë burë. Qako Ardhini, usta, me vones, rroba qepës, po mbi të gjitha një fisnik dhe buri urt, që nuk gacmon të kërkën dhe botë. E ke lexuar Gjermani? Jo, se kam lexuar, usta e ndi këtë zbukë. Ka bërë Guri Qoka, është një nga
një nga perlat e tia. E guri po të shkruan kote fundit dhe... Po, po tani, që fundit? Që të një stop, nuk e kam parë. Se unë nuk e ndikë të zbërë. Po të tjetër, nuk duat të më shumë komen. Të letëzoj Gjermani mirë, pasaj. Dja, unë për këtë njeri, nëse ju kini vuajtur, nëse ju kini përbaluar, ka qenë Melek Sheu dhe Ahmet Sheu, që kanë pasur atë barën kryesore të tuaj. Dhe e di që thot të dënosh fëmijët e Sheut? Ahmeti, lërën e ti e merë nga bashkëpunëtorë të ti, ati u ka drejtuar ai si kryetar kooperative, apo si krye agronom, dhe vlerësimi për të është gjithandej është maksimal. Katundishta ka qenë fundi i asaj, por ka qenë një fshat shumë i vështirë, shumë i shumë të qëtë qarë burë fishtikë. Dhe arriti që aty të ishte me gjithë mërë të balonë. Duke që ka lidhje me Shelerë, se e di pëse të andorë Ahmetin, sepse kam bërë një debat pashë që ky baba mondi, që kemi neve baba mond Brahimi, kështë e bërë një koncert për ditë në matemit, një koncert si një koncertet e majtë. E i thash, që e bërë këshu më njëri, i thash. Ore kej, miliona para që, 100 milion t'je pështetit shqiptarë, 100 milion tjera këteja, këteja. Dhe nuk ka hapur shokën e shkollën e Shelerëve, shkollën e Dervishëve, shikoj i fitë e tjera, mo. E shikon, është shumë e të meqme. Donë, nga 20 Shelerë që janë të maturuar në Shqipëri, baba e Kurani nuk e pranon baba mondi, nuk e një. Donë, 13 nuk e pranojnë. Shiko, ashtu, dhe thash, ti, thash, mjafton të kopjosh jetën e Adem Shehut, dhe ke kuptuar gjithë shka. Ndoshta mondi nuk pranon sektin. Po, nuk e një, nuk e një, se mondi vatë të jeshillin e delë për barjame, delë për ashtrebe, nuk kanë lidhe me nato. Nuk e një, e kanë kapur 3-4 oficera, ish oficera që janë ata, i marrin në i leke, përpunojnë dhe ashtu, nuk ishë shësë. Po, është gjinë sa jam, nuk ishë shësë. Se, dëgjatë, po të regoj një gje të bugur, që aji baba Reshet Bardhi, ishte internuar në Qarrus. Dhe, për të talur ata në kone regjim, të i thanë që, se i thanë njerë që, dolinë të fëmiju, dolinë të shma, i tha, me kujdesi, ta, këshu, i tha, me sonot, i tha, dhe dolinë të shta. Dhe, i tha të uzime, se i vini këshu njështë dhe përprovokuar. Dhe, i vjen ajo, a i me gjithë nusën, i thotë, është me banu se me, si se është, i thotë, është me dy, thotë, me dy binyak, i thotë. Po, i thotë, po, si e dalëve ti, i thotë, po, ja, thotë, le të vizhë njëherë matë, a sotë, ku shkonë matë, a sotë, tunde djali, ku shkonë djali, tunde dvajza. Shiko sa i matë ka qenë babarë që të bardi, një sfidantë. Dhe shiko ku këmi vajtur, e? Dan, ku e kam fjallën? E kam fjallën sepse ti shemiftari nuk ishte tempullër, e? Dhe shemiftari ka egzistuar me tërmentore. Varët që ishin nbi shemiftar, ishin të vitit 1000, se kishte dhe varre në Turqisht, kishte dhe varre në Greqisht. Kipari, kipari. Kishte edhe zeqë atje vendosë. Pse u varre zeqë atje, se kishte një domethënie tjetër gje. Ka një gje. Kësëpërin të kjo pjesa e parapsikologjisë, sepse... Po. Kush ishtu ku varre të qarë kushit, se ne kishim tre varreza, kishim Remizea me Sherifin e me ata varreza shim të shagushit, ata varreza shim në atër... Ashtu ishte feja. Ashtu ishte feja. Varrosi që në përnurë. Tani, nësë kemi asë fej. Pra, të thash, humë më fshatin, edhe njerë, humë më fshatin, humë më vareza duke u shpëndarë të peco, këshu edhe duke ikur, humë më edhe fenë. E kemi humë fenë. Se pëse vendosë... I pëjolli fundit dhe përfaqësusi fundit është Ahmet Sheu, s'ka tjetër. Po. Nga e familia jeshtë. Foto atjetër që ta mbyllim të lutem. Kam më foto. Me dhja të lutën. Ne kuptasim për shpirtin. Ja, kjo është për të qafka dhe. Sa keqë? Pra shiko sa mi qafkën si ishte i veshur dhe si ishte mësusi atyre, shiko Julian qafkën të një ti dhe kështë. A i ishte djali vetëm dhe bërë i këtë ndërtim. Tani janë shumë djemë. Për nuk bërë matje, nuk se shdo. Edhe varën. Edhe të duash të përsh. Ate paku parke, varën i kanë bërtis varën. Me tha djali gjëgjaj tim që të marë, tha, që më takon mua, që të duha që të shumë, nërë o ka sonë në baktive, o ka sonë në kash, o ka sonë në këte, nuk kanë si, nuk thesh. Foto atjetër, shpejt të regjia të lutë. Foto atjetër, a,
këtë foto e kam sepse ky është ujë e fshatit është ashtu dhe ato si shkruan shumë për zemër. Përndesiu. Kush nuk ka shkuar përndesiu është jashtëzakonshëm. Aty Hysen Kleçit I ndihmë të shpirti kur ai sepse ai dha jetë dhe e rindërtoi dhe I dha një formë. Dhe emri ndesiu është I veçantë, është I panjohur, është si shpjegohet nga ana fonetike, nga ana... Nuk jam I fushës, por kur kam pru këta bashkëtarë të ando një guxim që kanë guxuar dhe atë, unë nuk e me të poshtë. Pse po, të Ja të them të të një për krapa unë se jetë. Tek ne, emërtimet kanë shkuar pas pronarit. Bukur. Jo pas cilësisë fizike. Qa, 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 ashtu ishte, ashtu. Ndorim. Soj, vreshtat e zeneli. Po, Sinan Gjemal. Bile, ashtu, ashtu ishte, Lemri Begaj, të preqat. Dre Mihal, po, po, po. Kudo, po, po. Ka qenë emrat e njerëzve. Kjo foto. Kjo është një foto e bërë diku, se këtu është qarri, I ngritur, është bërë një shenat, dhe po, I në qajur. Po, është Kangjelia. Kangjelia. Hajdari, Qafka, thotë që Kangjelia lidhet me këngën. Këngën. Unë nuk jam dakord. Ja. Se thot, më gjithë atë e shë fëshë nusëve që dilemë në vini këndonit dhe që kanë gjellë. Unë këthem të teza e parë që thash, kanë gjo, unë tjetë emri, ati pronari të qenë. Lidhët me pronari gjithmonë. Po, foto tjetër? Kanë foto më regjia? Po, ka qenë shumë me pike kjo pjesa e kanë gjellës. Ska më foto, ha? Po, ska më foto. Unë mundohet të se qaj kam konsumuar me Beni. Këta foto kisha për të ashtu. Tani, Atje në thelb ka vajtur një rrugë dhe më thanë Seranajt, këshin vajtur këta. Seranajt, këta, jo Hasanajt, jo Seranajt, djemë të Mucu Hasanjë, këture këshin bërë një peligrin asë, përshka këtë parve që kanë atje dhe këshu. Për të mbyllur, janë si zotë e Kobit, sepse vdekje se Lamiut në Amerikë, dhe më sëllin të trupin të, vajti për të ashtu, vdekja shumë të tjerëve këteja, të thash edhe për varët edhe për këshu. Nga nga tjetër, ashtu, që të bëtë me këtë loj historie, se nuk është historie Malqofës, është historie gjithë Shqipërisë. Do një këtë një. Po të them vetëm një fakt të vogër, po të mbyllur, që ku kam parë në Mifolë, Mifolë ka qenë fshatë me 500 shtëpi. Dhe folja I plaku, tha, jemi 20 vetë atë anitë, kemi 10 vitë pa bërë një dasëm, dhe kemi dy vjeta që kemi nga dy drekat të vdekurës. Tani, kjo është proces, kjo është proces që vjen dhe është e hidhur kur e mendojmë mos ne që kemi memorje, se fëmijë tanë s'ka memorje fare. Absolutisht, nuk ka lidhje fare. Por, e ka ndërtuar memorjen këtu. Unë kam besim, do këtë rikthim. Do këtë rikthim. Sepse tendenca është tek tradita. Do thënë, nuk kemi atë entuziazm si dikur që shkum habiteshim jashtë edhe. Si po kthehen njerëzit. Dhe do mundohen që me kohë flas gjithmonë do rikthehen tek traditë, do gërmojnë. Sepse kemi nevojë për ushqim. Ja konsumuan të gjitha këto gjëra. Ikën këto sintetiket, ikën këto artificialet, ikën këto elektroniket. Kush është baza? Të ndërruar të shkus, po qartë, unë të falenderoj që kësha studio, të ndërruar të shkus, këtu ndahem edhe me profesorë Zenil Sinën, Dajmë edhe me juve, duke ju ruar shikim të këndshëm, dhe takohemi për sërinë e emisionet e tjera. Faleminderit. Kompania Lajthiza sjell produktin më të ri Tetra Pak, që mbron ujin nga drita dhe oksigjeni, duke mbajtur kështu cilësinë e ujit të paprekur derisa të hapet. Përbërja e Tetra Pak është nga 81% burime të riciklueshme, duke përfshirë karton dhe plastik me bazë bimore nga kalam sheqeri. Si inovacion me dëshirën për të reduktuar ndikimin mjedisor dhe njërisi për zgjedhjet e konsumatorit. Lajthiza, uji I pastër pa mikroplastik, është projektuar posaçërisht për fëmijët e vegjël dhe të gjithë familjen.